Guximi i tij bëri që të ndryshohet industria mediatike në Kosovë. Ka njerëz që ta bojnë jetën komplet ndryshe. Prej veterinarit, vetëm me media edhe me entertainment. Ishte i mrekullueshëm. Historia që do të zbulojë se kush është njeriu që fshihej prapa prodhimeve ikonike televizive. Producenti i cili ka modernizu deri në masën më të madhe serialet. Një sup ku mund mbështetesh e pa frikë. Ikona e emisioneve dhe serialeve si VIP Shpia, Kush o ma i forti, Fauna Jonë, O Sa Mirë dhe platformës kulinare Gurmania. Prezenca e tina profesionale gjithmonë qëndron. Dokumentar kushtuar jetës së producentit Fisnik Vejsa. Të mërkurën nga ora 22:20.